Păi eu, cum șupă, zice ca bot, bur. Hai, tare. Că-i păleață, eu și tu, pălițe, zici ca o cabot și tu. Modera, e full. Ce? Cur scandol, că eu cu știu, ce? Deci pe doale în chere, pe milșoi în chere, pe mbi hrâi. Dicuș. Zdia, zvea ce cabot, ii ca polițist. I că pe polițist. Dicuș cu ca moder și tu. Join game. Ce? Ce tipi bugatit? O să amir, o să amir. Și ce? Vezi până aia în chiere te. Pic mără. Ca eu tu cu vezi pe doar în chiere, ce recrei pe paleașul tu și tu. Prietă meții să erda, prietă. Cucu, ce se întoarnă i blindume. Cu care, te far modere. Ce te aștie trin? Tenis 10, tenis 10, tenis... O, crei, bați! Crei chiere o tu bori spawn, vor, zici o ca bot. Ia, Pașa zot în turi farchiere pe bun respawn. Deci tu tine ce-și pe guzona și tu mă ungăr bani. Zdii, veci, ce si, ce si. Paleacă cea ca bun, cred paleacă mea si mașin gana iar. Pașa zot în spădii ce ca bun și tu, a? Ce? Adin ce ca ce? Circuzin mă cred complet pe ce? Ce chiere mi racheta, ne? Cu eu mă-l vă une? E ca cei ta si cred pe circuit, cu cucio. Cu medeta si mă. Anie ne ca cei si tot așa. Cu jo ca aici, mă vlog și tu. O, budal, ce cap mă. Si gafi, prom ce e citke. Anie tu. Șoc na prom, ce când lui dieton bucone sistem tjetër. Ce tași këto zdiqish spiafusin bandikujna. Co kaj bën të këto sende? Këtu jena bash zdiso vetina qëtu, njës të tre vetina. Poke, shumë largë mëre. Me vetë se shola, me krejt. O kaj bën respawn qëtu. Erda, ku o gafit si men? Shumë largë, që atje ka mali është. Që përshkaqerin ma, ma gjujti qëtu. Përshkaqer? Aha. Me bugati kësit modela 3 e krejt. Une këtë video së bo plan jesh për mund gjiru, po sa shuhajtë bas që për ndodhin të sende. Bile... Të sende këqyren, të sende këqyren me gjithë që. Po dhe, bile të kapim qëtë sistem që ta që shtu. I qiti, kjo sa i qiti, ashtë së ka i qek mu. Që anija e, typin anija. Kuku! Që që ka emri që aj? Zdi ku shë ka i qek, që të këta polic u bonin qëtu për njerë e. Këta palaqa ku kanë polic, bat! Polic si pas ka bu palaqa. Zdi cili është si modern. Dhe sa vjo në aty kryo të këtë filmi. Ku shë ka dënë, jo, full jo në sende qëtu. U full policion. U muj me paramenu që shë është e. Unë e 10 km e më të ti. Unë zdi që ka bot këtu, a? Veç dhe të heken qëta pëllit. Ku me ditë cili e moder qëtu? Së dhijet. Po knaqa taj moderi aty të lëshu, fi. Gishtat ngoj edhe ka... Ton jo në të orë qëtu, bur. Qe gafin pësho, hinë qëtu në kodrav gafi. Orë, orë jemi që. Qo, pet po ma bënë respawn motora. Që si përuj? Motori gjys për uj, gjys për kësine, e ka bo. Jetski, po. E motor skaf. Po dhe. Ani e ne ka bo respawn që tu. Oha! Ku e? Qa bo mra, shko e poshta? Jo, ceva ashtu nalë di posh full sene këtu. A. Ku shkoj Ania, ku shkoj? Ka dole, që ty poshtë sa mo këqyri që ta palashe që tona. Ku? Qërë, qërë, boni respawn t'i qka, boni, qërë kombi te, që që ka bo? Kombi për mi kombi, ka që? Prit vështë t'jubja, muj me groa qëta. Ku, liberator? Prit, a muj me groa qëta, tret. T'i groa qëta tret, ej, të tret jam t'i groa. Prit, t'am shoj me qëma, muj me t'i mcu. Prit, hajde. Qërë, moca? Ku? Jo. Ja, s'pëdush.
që ta ku kanë mocat e mira, po. Këta e Mac 3-a, rrujë u mërë e se mërë. Ja, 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 së vojme të rëzu. A dhe po do anë mërë. Kanin me kontakt si tash. A pishre qëta palasho, qëta palasho, pishep gjdo minut. Këtë policien qëta qysholja. A mëj me him, me po pak nevojnë që të. Bo ne mërë. Qëra mësh me hip qatë kombi për mbi muaj. Nalu këtë të. Hello! Titit. O, rutulova. Nalu këtë pensi. Ja. E që të i të une? E që ka e vesh ti qashtu? Aha. Sufim ka vesh. Ha, erë dikush, erë. Mësë shkri... Ha, Algasi. Algasi, Algasi është. As kjo vetë që ka ditë që ka bojë këtu. Shfarë sendi. Ri me ti qatë ju, ri. Ku? Su po kaloj burë që këni. Ti shka ka aty. Diçka farkeri shtu. Po mu nesh me ka përcu vetëm. Mo mos mashtu i qatë kombi. Hybi, hybi gjatha, hybi. Prit. Prit. Së mund të shëtona me hybi. Ka ik moderi, so mo këtu. Ja, ja, sosh se. Boli ka qitë që të sende. Shtujem, shtujem për bosi, ta qesim qëto në rrug. Ta qesim qëto në rrug, shtujem. Qe që, prit. Me qi, me qi në rrug me ec me këto, a? Po, berni ju edhe ka ik erën me më hybi për mbi. Ku ku, fluturova unë e dika. Qysh mor fluturove? Liboro, të më qytë daj moderi, po më qëtë dika kështu. Përni me a? Olloj, s'po më letë me vozit. Qëri majmuna, qëri majmuna, me kësi minigona, pëshe shuki? Prit, ta po mytën? Po, tre yla mu bonen. Më zbaj gare. Po, valla. Po, krejt i ki polic aty. Ku jeme që, prit? Po, po, polic, në radar. Qëtë vendin e përshtachëm ku mund është ti mu gjyët përbi. Oh, o s'po boj me kuqit. Tri kera, tri kombi. O, ma ma së rëtuva. Qeqe prit prit se unë e vit. O, qitua, më ndo shmi. O, kusha. Jo, jo, ma më më rëtuva. Ata se qot, qot. E, a qkoj pnek, shkoj pnek, dika edhe këtëm. Polis me muta që një onë, ku ku sa polis? Sa? A gimin të tire? Prit me të qatë ju. Prit me të qatë ju. Prit me të qatë ju. Epa! A, për pak a do të mu këthyr në kërë. Ska shonë se shtu. O, ku shiko? Ku shiko që ta polis dhe t'i hek? Ku me hek, unë e moti. Unë e t'i hek. Ajde me qi! O, po më drohë në gjyrat e kjerit, non stop. Për një me a, alo, është tuaj modelë? Alo, alo, që me mu hypin kjerë. Ku mërë me ty? Neiros, që kjoj Neiros 2 shiko ka. Pruesh tu? Që me vi, a mas po më le me shku që u qupi kjerit. E, që tu paska kjerit të i dukshme? Jo, my friend. Që që kjoj Neiros ko ka? Që ja i në polici. Që që shkëm ka qëtë, që topi, që topi, që topi më ka qëtë. Top më ka qëtë. The best model. Qëko, që topi më në shkëm të këtë vesterë, me u me qëta polis. Ku ku më qove nuj dika, nuj më ka pru. Më zvaj gare. O shakësoni, mi disi shulli tej. O, urosa nuj. Aj. I need you, my friend. Kuku nuj e, midi suj. Kush, qa mu kan kohap mor vla qita polic? A koha mu si me mdo në rahat? Lik edhe une. Aaa, midi suj nka qite. Prit, po vi une ta shtipi. Po, te une erdi. Për një me a? Aaa, qërë nelt ku je, a vet je qa ty a? Qet, aty mka qite. Qe, qa t'ka bu, po mi të vetën vur. Kire ki. Mi të... Cili kje kjoj modern? Nero, zi që pas... A, kuku, mitis, kuku... Qka o bota shumë pek? Hava ka qojen, hava ku me de, ku me de! Qyta shkore shumë Magnum me killa, qyta... Mitero, në hava më ka qojen, qyta kuta shumë Magnum me killa. Që shko e emnin kjoj? Nero, zi që pas, prit ta gjoj, me emnin. Ku e ko? Qe, qe kur desi ta shumë e, Magnum me killa, qërë, 3, 2, 1, puf. U zde ka? Në është atë ka bo mos me de? A, dhe merem, o haj. U, më ka qitë kësi, më ka burgos. Më zbojë gare. Asha Allah, a dina ta kafsh ku i burgosin majmunat ata, edhe mu qashtu.
qem hegi ja peta. Diçka si ka i përshtatër diçka, si e simpatik diçka që tu ka ka ty. A? E ka shuki ka jeti. Shkoj lop, pasha Allah, që e lop me ka u bëjmë ka bo, edhe qopi këtu.